Tým škúpy, ošt amen arthi, amen emi vrtit, ošt Musa, hel e toke hadithu Musa. You know, follow me on the gram, Nudietta with two A's at the end. Jo, men då ni ser Moam kan landment. Jag gör ju ni Zellbarten. Mi do nëra decizje nëse s'ka bëj. Kri ka lexu librat e CIA-s dhe të KGB-s dhe e takova në Prishtinë. Bohot që është njeri shumë i informum, po është një loj sekseri që e kalu në dërmjecin mes sërbëve dhe politikanëve shqiptar. Por si që shihet të Albin Kurti nuk i ka dhez fare. Unë nuk e kuptoj deputeti Hysen Berisha qysh në orën e 8 të diskutimit ju vini me fjalim të shkruar prej fillimit. Kjo do thotë që nuk është diskutim. Dhe gjitha këto akuza që mi bët mua, unë mund t'ju përgjigjem vetëm një gjë, se keni bërë akuza shumë të rënda. Unë mund t'ju përgjigjem vetëm një gjë këtyre akuzave tuaja. Ju mund të ndihmoni shtetin e Kosovës dhe unë kam një kërkesë për juve. Mos e tako Fatmir Sheholin. Veç mos rrë me Fatmir Sheholin, bashkëpunëtorin e Serbisë. Po të na s'ka prokurori. Vetëm diktën foltore edhe thuj nuk takohëm me Fatmir Sheholin, kontribut më të madh për Republikën e Kosovës nuk mund t'jep. Mund t'a shene nga këto paraqitje se me sa adrenalin flasin për kriminelin Radojt. Ne tëmë i e bosi disë sërbe, po ajo është me letra në nënkryetori listës sërbe dhe jo vesh me te, unë me gjithë Në mërqëdisi të fa dhe informacione dhe edhe për emisionin të. Emisionin e kaluar, ke pasu një tëftuar të ti, që unë e kisha parë vetëm në përmjet Facebookut dhe zotit tim Shkupi. Qa ka thonë për emision tonën, kur të vjena i këtu, kur të kishë në mundësi, të thëtaj vetë edhe më mirë në shta, po tha, është një emision shumë patriotik. Dy herë, Allahu Akbar, edhe njëherë, Allahu Akbar. Dhe tham live këtu, dhe e kam pyetur disa herë që do vish me mua në Mitrovicën e vetë. Shpagot. Me ty e kanë. Me mu e kanë? Me mu e pasë kanë. Ish kreti nuk e ka di që është aktrim. Thot me ty e kanë. Kur në të gjënë gjuhën slove, thot që me mu e kanë. Ishte kështu, Se bisht, se bisht. Se bisht, se bisht. Se bisht, se bisht. Ne jemi shërbim të ministrit Kosovës. Sa ajo është nënshkrimi i Kosovës. Po nënshkrimi është pranimi për mbajtjes. Se s'ka kuptim tjetër. Dhe ky nënshkrim nuk mund tjetë mbi pjesën, po mbi tërsi. Në kuj tjetër? Në shërbim të kryministrit. Në shërbim shqiptarëve, se kryministrit. Ju lutëm ruajeni qetësinë. Unë ju bëj thirrje kishës pravoslavë serbe dhe jo kryeministrit serb, po kishës, sepse ajo është ajo që drejton lojën. Plisi, plisi është kupa e qiellit. Dhe kur ndodhë qarja e qiellit, vjen kiameti. Dynja e hapjes, kutis Pandores. Surja Taube lidhët me surën 48 El Fath, inna fetahna leke fethen mubina. Aty ku mësojmë se çdo gjë është e hapur për ndjekësit e Jo të shlirimi të Sultan Mehmetit. Mështë hofja e kutis Pandoras inna fetah në leke fetah në bubina. Dhe unë ju këmë thonë se kjo sure 48 lidhet me sure 9 kuronit që ka emrin surja e pafajsis që i thëjnë taube që i fillon pa besmila dhe ka të bëj me shërbimet inteligente. Kjo që ka ndodhur tani në Kosovë, dë gjënë e mirë që Zoti e ka pranuar
thirrjen time. E ka pranu ankesën time, Zoti i Lahë e ka pranu, po jo vetëm time. E ka pranu thirrjen e të gjithë atyre që janë bashkë me mu. Dëgjoni mirë çka ju kam thënë. Ju mund të ndihmoni shtetin e Kosovës dhe unë kam një kërkesë për juve. Mos e tako Fatmir Sheholin. Vesh mos rëmë Fatmir Sheholin bashkëpunëtorin e Serbisë. Po të na s'ko prokurori. Vetëm diktën foltore edhe thuj nuk takohëm me Fatmir Sheholin, kontribut matë malë për Republikën e Kosovës nuk mund tjetë. E numre. Dhe ju pas taj këni më analizu vetë. Kush shvitoj provokimin e po? Cka e ndorë? Një po të njërë me vëmandje. E ndëgjove thirin temi? Po e ndëgjove. Ka ma po tash pak me minu, me minutosh ma të vogër tashenje. Kush shvitoj tash nonën e majtë? I të e firje e me, apo? Kjo është pjesa e parë që këmë bërë shkuputje, një të regu se në gjdo paracitjen ti me kokode sekrete që do të ndodhin në të armën që unë i deshifroj për mes zeburit dhe numrat që i kanë qoftë politikanët. Si do qoftë, i zëtë me gjitit ju uroj sukses që është bërë kryetar dege, unë kom pritë që të bërë kryetar partije, jo kryetar dege. Qoftë hoxalarët, qoftë kriminellet, dhe është interesant si përputhen gjërat, pra, ne do të vazhdojmë të hasheni se dokumentarin lufta e tretë botërore fillon me Edi Ramën dhe Albin Kurtin. Me këtë deklarat sot që e ka dhonë Edi Rama, veç shihet se po futemi në ujra krecështjerë. Shtetin duke merë bakshish për këfur, shtetin e meriton që të epsodi. Kosova është problem për shkak të pareve, për shkak pasurive në toksore. Maqedonien, Serbia dhe Avradi Vučiće e merë për 24 roke. Rëziku maj malë është në Bosni, po pse Kosova, që në Kosovë janë pare. Në ljojtoni veru një të nonën e majtë, ati është krimi, lëgëzon krimi. Bija e Serbijës 20 vetë ka punu me pas elemente, ma dosin që foli Shqepatene, pa të venshe u, pa i di. Vetëm diktën foltore edhe thuj nuk takohëm me Fatmir Sheholin, kontribut matë malë për Republikën e Kosovës nuk mund tjetë. Osin që foli Shqepatene, pa të venshe u, pa i di. Në çdo xhami ka njerëz, në çdo biznes ka njerëz, në çdo pori të shoqërisë ka njerëz që 20 vjet me fut në deficit.